Tetto nolna në fshatin Darraxhat në një segment që bashkia Shkodër me të ardhurat e veta po realizon një investim në rrugën e Darraxhatit me vlerë 188 milion lekë të vjetra. Është në vazhdim e investimeve që ka ndërmarrë në njësinë administrative të Daçit, ashtu sikur edhe në njësi tjera. Pritet që edhe vitin që vjen të kena investime të tjera në njësinë administrative Daçit dhe vazhdimin e lotit të dytë në këtë segment. Është një segment shumë i rëndësishëm, i cili lidh 11 fshatra dhe shkurton edhe gjatësinë me qytetin e Shkodrës, duke shkurtuar një gjatësi afërsisht 6 kilometra, që e bën më të aksesueshme edhe qytetin e Shkodrës apo edhe produktet bujqësore të cilat mund vinë më me pak kosto në qytetin e Shkodrës. Është një investim shumë i rëndësishëm dhe shumë i mirë pritur nga banorët. Shpresojmë që me një periudhë shumë të shkurtë, besoj të 3 muajshi, çdo gjë do të jetë e përfunduar në lotin e parë dhe shpresojmë se të vazhdojmë edhe lotin e dytë, duke bërë edhe më të aksesueshme edhe krejtësi segment të rrugës.